ndaj një zyrtari në dëtyrë, një zyrtari të lartë në dëtyrë të shtetë bashkurët Amerikës. Mm -hmm. Amerikës. Dhe nuk ka vej për penale më të madhe që një zyrtari i huaj mund të kryoj në shtetet shtetë të bashkurët Amerikës. Dhe nuk ka asë një shansë që kjo qështje të përfundoj me kaxë. Se Zotë Rama cilësoj si një qështje të mbyllur, e me të mbyllur, Rama... të si është mbyllur, është një akt akuzë uh... në faktë. <clears throat> Shiko, Zoti Ramës nuk e di e çfarë i kanë ai kanë thënë Zoti Zoti Rama, por Zoti Rama do ta ketë parasysh një gjë. Kur FBI-ja arrin në këtë fazë, ata kanë mbledhë çdo lloj prove. Në shtator ka dalë një dokument ku FBI-ja i kërkonte Zotit Rama të dorëzonte të gjitha llojet e komunikimeve që kishte pas me këtë individ, do ku përfshi takimet, do ku përfshi emailet, do ku përfshi SMS-et, do ku përfshi telefonatat, do përfshi edhe edhe komunikimet e enkriptuara. Unë siguroj zotën Rama që fbi i ka pas këto informacione përpara sa t'i kërkojë, Por FBI-ja operon me double checking. Informacionin që e merr në një drejtim e ballafaqon me informacionin që e merr në drejtimin tjetër. Ajo çfarë zoti Rama mund të pres, ose mund të shpresoj, është që për faktin që është kryetar, është kryeministri i një shteti, alat, shtetë e bashkurat Amerikës, përbëja nuk dhe shkoj dhe në fund. Po okay, kërë është që e madhe edhe në Tiran, është që e madhe edhe në Amerikë për shkak të profilit se kush është agenti i FBI-s i korruptuar. <tus> agenti korruptur, agenti i FBI-s korruptuar, agenti i korruptuar i FBI-s nuk është një rast do si do. A i ka qenë personi përgjegjës për kundër zbulimin në shtetin e New Yorkut, në FBI. Êshtë personi, individi, që ka hapur qeshtjen penalin dhe ish presidentit Trump dhe ka vazhduar për dy vjetë për financimin rus. E del? Personi që jeton të presidentin Trump për financimin rus, del që ishte personi i përfshirë vetë në financimin rus. Vetë dhe kemi prasë që që gjë. A i zotri ka disa qeshtit të hapëra, sepse njërën që është e ka nga përshka të financimit rusë. Janë dy dose së paku e, aktualisht që ne... Finan, ne financim, Financimin nga Edi Rama ka dalë si pasoj e ati jetimi, nuk është se ka dalë diçka në, diqka në vete. Dhe që ka shofim sot ne, është në raport me Shqipri, nuk, akoma nuk dim gjë se qëfar përbëdë në raport me atë zotrinë ati. Pa logojitur faktin, që ka e rëndon, mm -hmm. zotin Rama, është që personi rusi i lidhur me oligarku i afërt me presidentin me presidentin rus, jo vetëm që është i përfshirë në një afer korruptive me këtë zyrtar, por është person që ka ardhur dhe ka marr statusin e investitorit strategjik në Shqipëri pikërisht në këtë periudhë. Dhe pasi ishte shpallur dhe non grata mbi të gjitha. Dhe pasi është shpallur person, person i sankcionuar mm. dhe bizneset e tij. Sepse lidhen është është i kohor është 2017-a.